Maedana, frateniul. Dalian Padreth. Mospas, Qeveria. Ka zot jo plaku juzve. Na Banderman se ka arpuna mi shku fmive thikën fyt. Sa tjetë, fratengjëli, nuk do të vdesin fmik për buku kalcian. Jepi. Se të pru zoti kalosh sami, a ke nevoj edhe ti për drith? Nuk e du bukën tane. Dhe në më të gjofshin mua, as këta nuk marim bukë për te. Mos në rëno fratin o mësus. Am di gjon një fjallë o plaku i uzve. Por në e folj, anaj ka shtri në jërdorën frati kur kena ken ngusht. As njëherë. Kujt i ka dha një kosh, i ka marrë 2-3 pasha bukën. Ky pra është fratengjëli. Qfarë është ty nësot betë ka i shpirt mirë? Mos e hani bukën e ti, o kalcian, se do t'u dal helm.